Mirë është momenti të lidhemi me kolegun tim Don Spahiu, i cili ndodhet në ambientet e Klan Kosovës, ku atje vetëm pas pak pritet që të performoj Adelina Thaçi me koncertin e saj recital. Don, uroj që po na dëgjon, lutem, cila është atmosfera momentalisht atje? Hajde. Don Spahiu, uroj që tash në këtë moment po na dëgjon dhe pyetja e qartë është se cila është atmosfera në ambientet e Klan Kosovës, çka pritet sonte nga këngëtarja e madhe Adelina Thaçi, e cila nuk do të jetë vetëm, do ta ketë edhe Gjonin si mysafir special atje. Përshëndetje Gresa, përshëndetje edhe për krejtë shikuesit e televizionit Gjini dhe emisionit Moment. Po uroj që po dëgjohen sepse tashmë veç se kam filluar edhe provat e fundit në koncertin e madh të Adelina Thaçit, një sa dashnie, e cila si shpundel edhe po amra pa meje, janë duke u bër edhe provat e fundit para se të njësë koncerti i madh, e cili ka është punuar shumë për këtë koncert, këngët e cilat po i dëgjani këtë në prapavi, janë punuar me shumë përkushtim nga dirigenti Edron Ramadani edhe po ashtu edhe krejt orkestra. Normalisht që pjesë të këti koncerti Adelina do të ketë uftuar disa peshtesoj, si që është edhe Denik Presreni, a i cili është duke bërë prova tashme, po ashtu këtu mbrapa në skenë janë edhe grupi Zana, të cilat pa dyshim që janë një prej bashkulltareve më të rëndësishme në rrugtimin artistik të Adelina Thaçit, e po ashtu mësafir speciali të kemi edhe Jean Stirs, i cili do të ketë një performancë gjatë këti koncerti. Të ftuar do të ketë të shumë, kështu që unë po ju lumë ishi ju pak pamjet e provave të fundit edhe për me isil në një mësnej pamjet ekskluzive të koncertit pikrisht një prej emisioneve të televizionit Duka Gjine. Nuk po e kaloj linjen në studio, por po ju lë pak që të shijoni atmosferën edhe krejt përgatitjet e fundit që po bëjmë këtu në Klan Arena para se të filloj koncertit. Jemi rikthyer sërish në studio dashur televizikues, teksa po i ndjekim edhe pamjet e përgatitjet finale themi për këtë koncert recital. Do të jetë siç e tha edhe kolegu im Don Spahiu, një nga arritjet më të mëdha të kësaj këngëtare, sapo e pamë edhe Denik Prizreni, pra do të ketë këngëtar të shumë. Adelina nuk është e vetme në këtë rrugëtim që ka pasur, kështu që i urojmë të shkojë gjithçka në barë, i urojmë që të gjithë ata të cilët do të jenë prezant ta shijojnë atmosferën.